Emisioni autoktonus në sezonin e ri televiziv ka rezervuar temën e përplasjes politike dhe krizës që po kalon Partia Demokratike. Me një kronologji të ngjarjeve që kanë pasur nga muaj i maj dhe deri në një krizë të thellë në të cilën u përfshi kjo forcë politike që nga shtatori këtij viti. Tashmë përballë kemi dy figurat kryesore të Partisë Demokratike, në njërin krah Sali Berishën dhe në krahun tjetër Lulzim Bashën. Si shihet kjo përplasje në optikën e gazetarëve dhe antarëve të Partisë Demokratike dhe drejtuesve të forumeve në intervistat të cilat dhanë opinionin e tyre gazetarët Bledjan Koka dhe Aleksander Çipa, si dhe kryetari forumit rinor të Partisë Demokratike Belind Këlliçi dhe antari kryesisë së Partisë Demokratike së Shkodrës dhe kryetari grup seksionit Ergys Ivziku. Situata që po kalon forca më mallë opozitare në vend, ku tashmë kemi dy kuvende kombëtare, atë të 11 dhjetorit të thirrur nga Sali Berisha dhe mbështetësit e tij, dhe atë të 18 dhjetorit të thirrur nga Lulzim Basha dhe kryesia e Partisë Demokratike. Një përplasje që sipas të intervistuarve ofron dy mundësi: rikthimin e Partisë Demokratike si forcë kryesore në vend dhe çarjen përfundimtare të saj. Tema këto që deri në fund të vitit do trajtohen në media dhe në veçantinë emisionin Autoktonus.